Safet Gjici ish kryebashkiaku i Kuksit do të vijojë të qëndrojë në qeli. Apeli i posaçëm nuk pranoi këtë të premte takimimin e tij për një mas tjetër më të butë, se ajo arrestit në burg. Ish kryebashkiaku nëpërmjet avokatit të tij i tha gjykatës se tenderi që flitet në video nuk është shpallur asnjëherë nga bashkia e Kuksit dhe se ai nuk ka kryer asnjë shkelje të ligjit. Madje në seancë ku Gjici ishte veti pranishëm, u deklarua se një mas më e butë sigurie nuk rrezikon që ai të prish provat, por ky argument nuk u pranua nga gjykata. Në fuqi u la edhe vendimi për Alma Kaçin, vajzën që shfaqet në video në zyrën e ish kryebashkiakut. Alma Kaçi, e cila do të vijojë të qëndrojë me arresht shtëpie, foli për herë të parë edhe për gazetarët, teksa po shoqëroi nga policia për në banesën e saj. A keni ju lutem, keni gjëra më të rëndësishme për t'u marrë se sa çështja e Safetit. Safet Gjici u arrestua më 24 qershor me akuzën e korrupsionit pasiv, ndërsa pretendoi se nuk ka shkelur ligjin, por rapre një kurthi të ngritur nga ata që nuk e duan. Pas arrestimit të tij në lidhje me videoskandalin, SPAK po kryen veprime hetimore për të parë nëse ka persona të tjerë që e kanë ndihmuar Alma Kaçin për të realizuar videon.